U mbajt mes ditën e djeshme, mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak Gjirokastër, ku diskutuan pikat e caktuara të rendit të ditës nga të pranishmit. Ndër këto pika më të diskutuarat kanë qenë kërkesa nga dhoma e avokatis Gjirokastër dhe shpallja e një rezolute nga këshilltarët për mos shkrirjen e gjykatës së apelit. Unë them që duhet ta zgjerojmë, në qoftë se do vinë dakord që të gjykojmë si të drejtë shqetësimin e dhomës avokatis, unë them që në të shkresën tonë të dekrucionin qeveris, ta zgjerojmë, edhe në problematikë që ne kemë paraqitur edhe një herë më herët, për lëvizjen e shumë drejtorive nga qytetit jonë Gjirokastër, sepse Gjirokastra si vend të pikë strategjike, gjitha çështjet kontare, unë mendoj se meriton që të zbukurohet kaq shumë atëherë. Ka qenë, do të thënë, rreth me shumë tradita edhe është rreth kufitar. Shikoj janinën atje në krah, ka qafën, ka prefekturën, ka të gjitha institucionet, nërsa në Gjirokastër, që është një rreth geopolitik, po kthehet në kryqyrë, po kthehet në fshat, pa e dashur ta pyetë kryqyrën. Pas një drejtori, agronomët varen nga Lushnja, një organizim i organizuar, veterinerët varen nga Vlora, bordi kullimit në Afieri. Ore, dim që është një qendër. Të lutem. Ore, të them një gjë, Gjirokastra nuk meriton të ketë një drejtori, shëndetësia varet në Vlora, kjo varet andeja, kjo te. Pa marrë të patë, ne të prononcojmë, se të që nuk jemi dakord, ne jemi surrat e tonë. Edhe kur ikën drejtori arsimore, ata si këshill, ne bëm një rezolucë si këshill bashkiak, që të mos të ikë, jemi kundra këtëre largimeve të drejtorive nga Gjirokastra. Por, nuk në arrëgjën bëshi asë shëtësia e tonë. Edhe të radhë, ne hajde të bëjmë një rezolucë si këshillë bashkëjak, që bile në dënëm me i takime e dy deputetët të Gjirokastër, dhe të diskutojë që to mos largohen sepse u zbas fare të të Gjirokastër. Në gjënajit i ikin, i ikin gjithë drejtorit, i ikin të arrë dhe shpërë. Këtu është investuar për gjukatën e apelit, bëllë investim që është i këndrushë, nuk gjënajit anë i të ikin njerëzit një dhe për pritit. Përveç kësaj është diskutuar dhe miratimi tavaneve përgatitore buxhetore në bashkinë Gjirokastër, si dhe miratimi për dhënje me qeratë si përfaqeve kullosore për sezonin veror. Ta data 25 janar dhe në datën 25 shkurt, kemi lajmëruar gjithë kryetarët e njësive, kryetarët e fshatrave dhe është zhvitur një komision për dalje të pjerë kullotave dhe është bërë është bërë një bazë ligjore, komisioni që kemi të ngritur në komisioni që kemi të ngritur në drejtori, i me parasysh të gjitha ankesat, të gjitha pjetësive, edhe të pjetarve të njësive. Përveç asaj, edhe të këta dhe zotri këshilltar, që sa të ardhura janë, vërtet janë nërë edhe dikut e 94-95% të ardhura. Po kemi dhe problematika dhe tjera, sepse nuk mlidhet kjo 5% apo 7%. Sepse kemi kullota verore, të cilat janë pau. Nuk ka një investim. Ku kemi mundur të bëjmë një investim lere. Dhe janë toka që nuk, të tjera që nuk i merë kush. Nuk janë produktive mësak. Këto pika janë miratuar në mënyrë unanime nga këshilltarët.